Bashkia Shkodër vion dezinfektimin e mjediseve të ndryshme të hapura të qytetit, për cilën është aktivizuar dhe ndërmarrja e ujësjellës kanalizime. Inxhinieri Lazer Pema thotë se po klorifikohen të gjitha zonat e mundshme në qytet, ku lëvizja është e madhe gjatë ditës, por edhe pjesë të tjera. Në bazë një urni të Bashkisë Shkodrës, kryetarës bashkisë eksaktësisht, është angazhuar me ujësjellës së Shkodrës me bazë dezinfektimin e tutore të qytetit, gjithë vendeve ku ka përçëndrime njerëzish, të filluar prej të tregut. Tërdoarë dhe pjesëve kryesore të qytetit, pra është disinfektimi përgjithshëm që bëhet gjithmonë në kuadrin e virusit edhe që të krijojmë një mundësi më të mirë për sa i përket higjienës edhe për sa i përket çdo gjëje që ka të bëjë me këtë me luftën kundër atij. Ky është klorifikim që bëhet me esencë klorin, që është esenca dhe është solucioni më i rëndësishëm për këtë rast që përdoret. Po baza është klori. Klorifikimi po bëhet çdo ditë, shprehet inxhinieri Pema, për të mos lënë asnjë pjesë të qytetit pa dezinfektuar. Ne kemi një plan punit me bë jo sa herë është nevojshëm, por me bë sa herë që të kenë mundësisht ditë për ditë. Drejtësh mendojmë që kenë akses në tona pika të qytetit, pothuajse bëhet fjalë për grumbullimin e qytetit, bëhet fjalë për pjesë ku janë koshat e meturinave, bëhet fjalë për pusetat të cilat kanë probleme. Çdo gjë klorifikohet që shihet me syrin e një klorifikuesit. Në një njoftim të Bashkisë Shkodër thuhet se vjen puna për dezinfektimin e mjediseve të hapura publike dhe institucioneve dhe në vëmendje ka qenë pedonalja e molës në hyrje të qytetit, por edhe zona turistike e Shirokës. Dezinfektimi ka vijuar edhe me unazat e qytetit, rrugët, sheshet dhe trotuarat e brendshme. Bashkia Shkodër ripërsëri thirrjen për higjienë maksimale nga qytetarët dhe kufizimin e lëvizjeve të panevojshme dhe ajrosjen e shtëpive.